Brenda 10 ditve, ambasadori i Serbisë në SBA, Mark Djuric, kanë nënshkruar dy kontrata me dy shtëpi lëbojës që do t'i kushtojnë Serbisë $1.320.000 në vetëm një vit. Sipas të përditshmes serbe danas, qëllimi është të ruhet imazhi i Aleksandr Vučić në Washington dhe jo të rritet reputacionin Serbisë. Serbia duket si një milioner i dehur, shkruan danas. Duke komentuar për lajmin, ish zëvendës kryeministër qeverisë serbe Zorana Mihajlović ka shkruar në profilin e saj në Twitter. Sigurisht e mbani mend ambasadorin serb Marko Djuric, kur shkruante elegji për Kinën, kur shkonte në kongreset e partisë së tyre komuniste dhe kur nënshkruante marrëveshje me Putinin, palë të cilave më vonë u dekorua me postin ambasadorit në SBA, po derdhe miliona jo për reputacionin e Serbisë, e cila është e tronditur kesh nga politika jo konsistente, por për të pastruar imazhin e Vučić si njeriu që nuk ka lidhje me krimin organizuar dhe plantacionet e marijuanës. Derdhen para për t'i mbushur mendjen në Washingtonit se nuk janë ndikimin e Rusisë dhe se nuk kanë të bëjnë me destabilizimin e gjithë rajonit, Kosovës dhe Bosnjë-Hercegovinës, dhe se presidenti Vučić është i rentuar nga perëndimi. Vučić që bën propagandë lufte me grafit kundër Kosovës është titulli i një shkrimi të publikuar nga e mirë njohura Standard. Njëra nga gazetaret që shkruan mes rreshtave se në Serbi po shfaqen gjithnjë më shumë grafite ku shkruhet kur ushtria do të kthehet në Kosovë dhe se gjitha kjo është dhunë. Presidenti serb Aleksandar Vučić padyshim që dëshiron të përgatisë publikun për përshkallëzimin e konfliktit me Kosovën, shkruan Standard duke theksuar se frika nga lufta është rritur vazhdimisht në muajt e fundit, sepse një pjesë e regjimit serb është në kontrollin e Kremlinit, i cili ka interes të shtypë perëndimin në Ballkan. Propaganda e regjimit të serb kundër qeverisë së Kosovës është bërë jashtëzakonisht agresive, e mediat pranë qeverisë së Ana Brnabić, kryeministri kurt i cilësohet si terrorist, sa i dëshiron të fillojë luftën dhe se do ta dëbojë serbët nga Kosova. Autorja shkruan se kjo të kujton retorikën e viteve 1990, kur Vučić ishte ende ministër i propagandës në kohën e Miloševićit. Edhe atëherë në Serbi thuaj popullit se po përgatitej gjenocid ndaj tyre, por në fakt ekstremistët serb po bënin gjenocid ndaj bosnjakëve në Bosnjë. Në fund të tekstit përmendet analiza Gerald Knaus nga Iniciativa Europiane për Stabilitet, në të cilit të thuhet se probabiliteti i konfliktit mes Kosovës dhe Serbisë është rritur dhe jo ulur. As BE-ja dhe as SBA-ja nuk kanë plan për zgjidhje. Ky është një vakum strategjik i rrezikshëm, dhe citati që përfundon shkrimin e botuar në Standard. Ndërmarrjet e usjellësit janë kthyer në një gangren për financat e kompanisë së shpërndarjes së energjisë OSHE. Ministria e Financave raportoi se detyrimet e akumuluara të ndërmarrjeve të usjellësit kanalizimeve rezultojnë të jenë 27.8 miliardë lek, deri në fund të 3 muajorit të parë të vitit 2023, nga të cilat rreth 15 miliardë lek janë detyrime të faturuara dhe 12.8 miliardë lek janë detyrime për kamat vonesa, kështu shkruan Monitor. Pasi cilësoj problematike situatën, Ministria e Financave tha se treguesit kryesor të performancës për ndërmarrjet e usjellës kanalizimeve që u morën në analizë, tregojnë në vjemësi të gjendjes ekzistuese financiare dhe vështirësi në pagimin e detyrimeve dhe mbledhjen e të ardhura koherente dhe të prapambetura duke sinjalizuar probleme potenciale të likuiditetit në periudhën e fatshkurtër. Si shihet nga të dhënat, usjellësi i Durrësit ka pjesën më të madhe të detyrimeve ndaj OSHE-s, me rreth 4.4 miliard të lek me një vlerë rreth 40 milion euro. Ndërmarrja usjellësit të Vlorës me 1.5 miliard lek, ndërmarrja usjellësit të Kurbin me 1 miliard lek, e Patosit të 870 milion lek dhe Fierit të 810 milion lek. Detyrimet e ndërmarrjeve të tjera janë më të ulta në vlera. Aftësia paguese tenteve buxhetore dhe jo buxhetore ndaj faturave të energjisë së kanë teksa familjarët po tregohen më korrekt në pagesa pasi detyrimet e tyre ndaj OSHE-s kanë rënë në mënyrë të qëndrueshme. Të dehur dhe nën efektin e drogës, kështu do e vrisnin 32 vjeçaren Luleta Preza dy autorët e krimit. Vrasja ndodhi në Durrës në zonën e quajtur Uraj Dajlanit, ku viktima dyshohet se qëndronte për të punuar si punonjëse seksi. Ora ishte një natës e datës 2 gusht, teksa viktima po qëndronte edhe me dy shtetase të tjera si dhe një 15 vjeçare. Autorët, Aldo Brahimi 22 vjeç dhe Yuli Grabovari 45 vjeç, kanë qëndruar së bashku me viktimën dhe tre vajzat e tjera në vendin e ngjarjes dhe kanë konsumuar lëndë narkotike. Por për shkak të motiveve të dobta, Brahimi dhe Grabovari kanë qelluar Luleta Prezën me thik, duke lënë të vdekur në vend. Trupin e saj ata e fshehën në disa shkurra aty ku ndodhi dhe ngjarja, i cili do të zbulojë disa orë më pas, në orën 10 të mëngjesit. Ndërkohë pas hetimeve të grupit e timor të ngritur mes policisë dhe prokurorisë të Durrësit, krahas arrestimit të dy autorëve të ngjarjes për veprën penale vrasje me dashje e kryer në bashkëpunim, në pranga janë vënë tre vajza, të cilat po qëndronin me viktimën
pasi ato nuk kanë raportuar dhe kallëzuar ngjarje në polici, pavarësisht se ishin aty kur ndodhi vrasja. Nga ajo çfarë është mësuar deri tani, dyshohet se autorët e ngjarjes ishin dy ndacak që qëndronin me viktimën dhe vajzat e tjera. Ndërkohë çështja i ka kaluar prokurorisë së qytetit të Durrësit për veprime të mëtejshme hetimore. Revista Gjermane, Blätter für Deutsche Internationale Politik, ka publikuar sot shkrimin e tituluar Kosova, Serbia dhe qetësimi i perëndimit, me autor nga Instituti Austriak për Politikën Ndërkombëtare, kur ai bën një rrëfim të gjatë ngjarjeve mes Kosovës dhe Serbisë nga vera vitit 2022 deri më sot. Vuçet që dhe Kurti janë takuar veçmas mas me kryediplomatin Europian Borrell, por nuk kanë devijuar as një milimetër nga qëndrimet e tyre. Kurti ka kërkuar arrestimin e banditëve serb në veri të Kosovës dhe këmbgulin në të drejtën e tij për të mbrojtur sovranitetin e të gjithë territorit të vendit, kurse nga ana tjetër Vuçet akuzon Kurtin për zbatimin e taktikave të përshkallëzimit dhe se dëshiron të rrezikojë luftën kundër Serbisë. Ai kërkoi që kryetarët shqiptar dhe policia speciale të tërhiqen nga veriu dhe vetëm pas kësaj të mund të bisedojë. Teksa thekson se edhe pas kësaj negociatorët të SBA-s dhe BOE-s nuk dinin se me çfarë të bënin dhe vendosen të bëjnë presion mbi një person në veçanti, kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. Ata pretenduan se ka kaluar vjen e kuqe dhe se është përgjegjës për përshkallëzim. Dhe në përgjithësi, Kurti është shumë i ngurtë në qëndrimet e tij, shkruan revista austriake. Në fund, autori i shkrimit e thekson se Shëbaja dhe Bojeja kanë kohë që kërkojnë një politik kompromisi me Vučić dhe për këtë arsye ai ndërmori hapa të rëndësishëm për perëndimin, për shembull dërgimin e municioneve në Ukrainë. Kjo është arsye pse qeveritë perëndimore patën përshtypjen se afërsia e Serbisë dhe Rusisë po humbet dhe se strategjia e tyre ka dhënë fryte, por në fakt marrëdhëniet ruso-serbe mbetën të paprekura. Analisti politik nga Kosova Artan Muhaxhi vlerëson se nga rrjedhja deri tanishme e dialogut mes Beogradit dhe Prishtinës, duket se organizimi i një konference ndërkombëtare është i pashmangshëm. Bashkimi Evropian e ka cilësuar të vështirë procesin e dialogut Kosovë-Serbi, për shkak se palët kanë gjendrime të ndryshme për arritjen e një marrëveshje normalizuese, përfundimtare dhe në mungesë të rezultateve. Është ngjallur ideja një konference ndërkombëtare nga kryeministri Edi Rama, i cili pasi e ka parë si mundësi të mirë për zgjidhjen e mosmarrëveshjes midis palëve, derisa më vonë ideja mori mbështetje edhe nga Këshilli i Evropës. Procesi i dialogut është i tillë që domosdoshmërisht do të përfundojë me një konferencë të madhe, ku do të merrej një vendim historik, shkruan Muhaxhi. Por për politologun Fidan Ukaj, një ide e tillë nuk është në favor për Kosovën. Nëse do të kemi një konferencë ndërkombëtare, sigurisht se Serbia do të ketë kërkesa të reja, dhe propozimet e Serbisë do të ishin vetëm pengesë, thekson Ukaj. Kundër idesë për një konferencë ndërkombëtare Kosovë-Serbi, më herët u deklarua edhe kryeministri Kurti, sipas tij është e rëndësishme që të zbatohet marrëveshja bazike. Pavarësisht rritjes ekonomike të vendit ndër vite, kjo e fundit nuk reflektohet në mirëqenjen e popullatës në varfëri. Ky është një konstatim i Bankës Botërore, një raport të fundit të saj, që analizon ndikimet e projektit të modernizimit të asistencës sociale, i cili është zbatuar në mbështetjen e saj për disa vite nga qeveria. Konkretisht, në pjesën e fundit analizës, banka mbetet edhe tek ecuria e përgjithshme e varfërisë. Shkalla e varfërisë në Shqipëri ka mbetur kokëforsisht e lartë, pavarësisht periudhave të rritjes ekonomike, edhe krahasuar me vendet e tjera të rajonit. Me një shkallë rreth 29.3% të popullsisë vlerësuar në vitin 2022, shkalla absolute e varfërisë në Shqipëri e matur me 5.5 dollar amerikan për person në ditë, sipas fuqisë blerës, është aktualisht pothuajse dyfishi normave të vendeve të tjera në Ballkanin Perëndimor, për të cilat ekzistojnë të dhënat të krahasueshme të kohës të fundit që vlerësojnë varfërinë. Shkalla e varfërisë duket se është ulur në mënyrë të konsiderueshme midis 2016-s dhe 2018-s, por më pas tërmeti nëntorit 2019, i ndjekur nga pandemia COVID-19, fillimisht përmbysi trendin dhe më pas ngatalsoi shkallën e uljes së varfërisë. Në një tjetër pikë, banka vlerëson se Shqipëria është relativisht më mirë për sa i përket shkallës se atyra që rrezikojnë të bien në varfëri, e llogaritur nga Eurostat në Ballkanin Perëndimor, por gjithsesi ka një normë më të lartë se mesatarja BE-s. Kjo përqindje është e krahasueshme me vendet e tjera të rajonit. Megjithatë, varfëria relative, norma është ende më e lartë se mesatarja BE-s, prej 16.5% në të njëjtin vit, vlerëson banka. Lidhur me projektin e modernizimit të asistencës sociale, ku një element i rëndësishëm sipas bankës është ndihma ekonomike dhe vendosja e sistemit të pikëzimit që ndryshoi qasjen e vjetër, ndikimet kanë qenë pozitive në zbutjen e varfërisë.
Eksperti gjerman Kurt Beswener nga Organizata Ndërkombëtare e Këshillit për Politikën e Demokratizimit me sedinë në Berlin ka folur lidhur me mundësinë e uljes së tensioneve në veri të Kosovës. Ai ka thënë se ndërkombëtarët do të duhet të japin të qartë Serbisë se provokimet në Kosovë janë të papranueshme dhe se të njëjtat do të shkaktojnë pasoja në Beograd. Mendoj se nëse Perëndimi demonstron përkushtimin e tij për të përshkallëzim, duhet t'ia bëjë të qartë Beogradit se shfaqjet e luftënzitjes si dhe vendosja e ushtrisë serbe në gatishmëri janë të papranueshme dhe me pasoja. Do të ishim shumë më afër arritjes së lëvizjes përpara në marrëdhënie Prishtinë-Beograd, ka thënë eksperti. Ai ka përmendur edhe asociacionin e komunave me shumicë serbe, sipas tij, po ashtu një kornizë më të gjerë, nëse do të ishte e qartë se qëllimi nuk ishte thjesht normalizimi, por arritja e njohjes së plotë të Kosovës nga Serbia, mendoj se ekuacioni për asociacionin do të ishte thelbësisht i ndryshueshëm. Kryetari i Partisë për Liri dhe Drejtësi në Serbi, Dragan Dilas, në një intervistë për revistën javore austriake Profil, ka thënë se mbetet një ndër zërat e rrallë në Beograd që nuk beson se Kosova mund të jetë sërish pjesë e Serbisë, por se ka shtuar se megjithatë nuk është i gatshëm të njohë pavarësinë e Kosovës. Kjo është e pamundur, por ka një problem. Serbët etnik që jetojnë në Kosovë po largohen çdo ditë nga atje. Çdo krizë dhe çdo incident e përshpejton këtë proces. Nëse vazhdon kështu, një ditë nuk do të ketë më serb në Kosovë, ka thënë Dilas. Opozitari serb gjithsesi ka mohuar se është i gatshëm të njohë pavarësinë e Kosovës me arsyetimin se edhe brenda Bashkimit Evropian janë 5 shtete, Spanja, Greqia, Slovakia, Rumania dhe Kipro, që refuzojnë të njohin Kosovën si shtet të pavarur për shkak të problemeve të brendshme. Ai ka theksuar gjithashtu se presidenti serbis Aleksandar Vučić portretizohet brenda shtetit serb si njeri i fort, kurse jashtë vendit luan rolin e qengjit të pafajshëm dhe sa ai ka pranuar gjithçka që ka kërkuar Perëndimi në lidhje me Kosovën në 10 vitet e fundit. Komuniteti ndërkombëtar e sheh kryesisht palën kosovare përgjegjëse për tensionet e krijuara në veriun e Kosovës. Madje insistimi i kryeministit Albin Kurti që kryetarët e rinj shqiptar të ushtrojnë detyrat e tyre nga objektet komunale e ka shtyrbyen dhe SBA-n të vënë masën ndëshkuese të qeverisë që ai e drejton. Për këtë situatë ka një shpjegim Richard Kaplan, profesor në Oxford University. Masat e bejës dhe SBA-s mund të duken të babalancuara. Nuk ka dyshime se ato janë më ndëshkuese për Kosovën sesa për Serbinë. Por është e rëndësishme të vlerësohet se BE-ja dhe SBA-ja nuk e kanë veçuar Prishtinën si përgjegjëse të vetme për krizën aktuale. Beogradi gjithashtu është kritikuar për nxitjen e tensioneve. Megjithatë, nëse Prishtina po trajtohet më ashpër, kjo është pjesërisht për shkak se mendohet se ajo mban çelësat e përshkallëzimit të tensioneve në veri, vlerësoi Kaplan, i cili sheh se edhe një rrezik tjetër mund t'i vijë Kosovës si pasojë e themelimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe. Nëse dialogu i ndërmjetësuar nga BE-ja nëpërmjet Kosovës dhe Serbisë është i pabalancuar, është një çështje shumë e madhe. Megjithatë, fokusi ka qenë në refuzimin e Kurtit për të rënë dakord për zbatimin e dispozitës së marrëveshjes së Brukselit në lidhje me themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Megjithatë, është e rëndësishme të kijet parasysh se ekzistojnë disa dispozita të marrëveshjes së cilat Serbia nga ana tjetër nuk i ka zbatuar. Për më tepër, përderisa Serbia vazhdon të mbështesë strukturat penale në Kosovë, ekziston rreziku që asociacioni të bëhet një instrument tjetër indikimi të tepruar të Beogradit në Kosovë, tha ai. Analistja qendrës hulumtuese dhe botuese Demostat, Ivana Petronijevic, ka vlerësuar se drejtori i Agjencisë për Siguri dhe Informacion BIA, Aleksandr Vulin, do të zëvendësohet dhe se kjo është vetëm çështje kohe. Ajo tha se sanksionet e vendosura nga SBA-ja ndaj Vulin në fakt i dërgoi një mesazh të qartë presidentit e Serbisë Aleksandr Vučić dhe se ai e kupton këtë mesazh. Ne presim që ai të zëvendësojë Aleksandr Vulin, tani është vetëm çështje se kur dhe në çfarë mënyrë do ta bëjë këtë, pa u dukur se ne jemi kukulla të SBA-ve, tha Ivana Petronijevic. Ajo theksoi se sanksionet e vendosura ndaj Vulin janë të ndryshme nga ato të vendosura ndaj liderëve të Republikës Srpska. Grupi i fundit i sanksioneve të Ministrisë së Financave të SBA-s kundër përfaqësuesve të udhëheqjes së Republikës Srpska është shembulli i standardeve të dyfishta dhe hipokrizisë dhe ato nuk meritojnë asgjë tjetër veç përbuzje. Kështu shkruhet një reagim të ambasadës së Federatës Ruse në Bosnjë dhe Hercegovinë. Sanksionet janë duke u vendosur për shkak të cenimit të pretenduar të marrëveshjes së paqes të Daytonit. Megjithatë, vetë teksti i vendimit të SBA-s përmban një shkelje të rëndë në marrëveshjet të paqes. Por të mos përmendur frymën e saj thuhet në deklaratë. Ata theksojnë se përdorimi i instrumenteve të sanksioneve tregon braktisjen e të ashtu quajtur bashkësisë ndërkombëtare, nga roli që është caktuar nga marrëveshja e paqes së Daytonit, për të qenë ndërmjetësues objektiv dhe i paanshëm në dialogun ndërmjet paleve në Bosnjë dhe Hercegovinë. Deklaratat e ambasadorit amerikan në Prishtinë hove njerë se kufiri i Kosovës është në veri të Mitrovicës, se bashku me thirrjen për listën serbe që të luajë rol si parti politike në Kosovën e pavarur. U prit me indignat nga drejtori i zyrës për Kosovën e qeverinë e Serbisë Petar Petković. Ne e dim shumë mirë ambasadorë amerikan se ku janë kufit me Kosovën,
Ato janë kufit e Serbis në përputhje me kartën e OKB-s dhe rezolutën 1224 dhe lista serbe është zëri popullit serb që mbron interesat kombëtar të popullit të tyre për Kosovën dhe jo ambasadat e huaja, tha Petković. Mendoj sa ato e din që Amerika e konsideron Kosovën një shtet të pavarur dhe demokratik që nga viti 2008 dhe se ne punoj me listën serbska e cila është partia opozitare në qeverinë e Kosovës. Si dhe me partit e tjera në qeverinë e Kosovës, ne hedhim poshtë çdo sugjerim se Kosova nuk është një shtet i pavarur. Dhe kjo përfshin edhe veriu në Kosovës, tha Ovenjer, i cili dhe theksoi se dihet saktësisht se ku është kufiri me Serbinë, pra se është në veri të Mitrovicës. Pronari dhe redaktori TV Ping në Serbi, Željko Mitrović, në profilin e tij në Twitter ka reaguar ndaj videos së ambasadorit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Beograd, Christopher Hill, i cili fliste për pozicionin e Serbisë në Perëndinë dhe partneritetin serbo-amerikan. Video Hill përmbante deklarata të shkurtra të kryeministres Ana Brnabić, ambasadorit serb në Washington Marko Djuric, si dhe komente të shkurtra në të cilat analistë të ndryshëm theksonin se Serbia është një vend perëndimor dhe i takon aty të jetë. Pronari TV Ping në reagimin e tij në Twitter shkruan: në Serbi pothuajse të gjithë vozisin makina perëndimore, pin Coca-Cola, shikojnë film amerikan, kursejnë dhe shpenzojnë euro, jo rubla, dëgjojnë hita muzikore nga perëndimi dhe në fund jetojnë më mirë për shkak të investimeve perëndimore. Po kujt i intereson, kur Stalini është ende gjallë në Serbi? Por unë jam optimist se Serbia do të zërë një vend në vagonin e fundit të Bashkimit Evropian dhe do të jetë pjesë e botës që i takon natyrshëm. Serbia është në Evropë, jo në Azi, dhe për fatin ton, askush nuk do ta ndryshojë kurrë këtë.